të kujuar një ditë të bukur të dashur nxënësit e mi, juftojnë abetare. Sot kemi tregimin e zyrën e babit, si dhe të të marrim një orë gjysore mbi njësin dhe shumësin e emrave në gjuhën shqipe. Gjatë këtyre dy orëve, ju do të shqiptoni sakt dhe me intonacion fjalë dhe fjali të dhëna, do të lidhni informacionin e dëgjuar me përvojat e juaja të mëparshme, si dhe do të shprehni lirshëm e bukur ndjenja dhe mendimet e juaja personale rreth pjesës që do të lexojmë. Tani, a mund të më thoni disa nga profesionit që ju njihni? Çfarë profesioni bëjnë prindrit tuaj? Çfarë profesioni pëlqeni ju të bëni në të ardhmen? Po të përshkruani disa nga këto profesione, a dini? Po patjetër, ne kemi mësuar në abetare dhe ne dukim për shoqërinë disa nga profesionet. Gjithashtu, edhe unë ju kam dhënë këtu në tabelë disa nga profesionet, si dhe kam bërë një përshkrim të shkurtër rreth tyre. Për këto dhe ato që ju dini, do të diskutojmë në Google Meet. Tani do të lexojmë tregimin në zyrën e babit. Personazhi kryesor është Dorina, e cila është një moshatare me ju dhe vendos të shkojë në zyrën e tjatit. Si fillim ajo vë re qetësinë e madhe në zyrë. Pastaj zilin e telefonit që bie pa pushim. Dhe më pas, një blok ku i ati mban shënimet. Gjithashtu, vëren shumë shkresa mbi tavolinë. Ajo në fund të ditës ndërron qëndrim dhe mendim për babain e saj. Ai tani, para syve të voglushes, është një baba punëtor dhe serios. Dorina kthehet e gëzuar në shtëpi dhe me siprit të tregoj nënës e saj se sa e lumtur është për babain e saj. Dhe shpreson që një ditë t'i ngjaj atij. Do të punojmë ushtrimet e tekstit së bashku në Google Meet. Ndërsa një ushtrim shumë i bukur është bashkëbisedimi të njohim prindrit tanë. Çfarë punët bëjnë prindrit e juaj? A ju pëlqen puna që ato bëjnë? Tani do të dëgjojmë këronin rreth profesionit të parapëlqyer dhe sa krenar ndihet ai për punën që bën babai i tij. Për këtë ai ka përgatitur një video mesazh. Ta dëgjojmë video mesazhin e këronit dhe më pas diskutojmë përsëri në Google Meet. Përshëndetje, Mrs. Albon. Unë sot jam në zyrën e babit tij. Një ditë ku të rritëm do të bëhem ekonomist, sepse është profesioni i pëlqyer i mirëpafshëm. Ndërsa tani do të punojmë flet punë faqe 68. Do të mësojmë njësin dhe shumësin e emrave. Do të dalloni emrin në numër njëjes dhe në numërin shumës. Do të gjeni shumësin e emrave sipas modeleve të dhëna. Do të shkruani pyetje dhe përgjigje sipas figurave, si dhe do të përvetësoni më tej përdorimin e shenjave të piksimit, pikës dhe pikpyetjes, si dhe të përdorni drejt shkronjën e madhe në fjalitë që do të formojmë. Hapim fletën e punës në faqen 68. Ushtrimi i parë kërkon të formojmë shumësin e emrave. Dëgjojmë shembullin. Një fletore, shumë fletore. Fjala një tregon se sa fletore kemi, kemi një fletore, ndërsa fjala shumë tregon që kemi shumë fletore ose disa fletore. Plotësojmë ushtrimin e parë. Një yll, shumë yje, një moll, shumë mollë, një top, disa topa, një katror, disa katrore. Ndërsa ushtrimi i dytë kërkon të formojmë dhe të plotësojmë sipas modelit. Peshk, peshku. Fjala peshk është në numër njëjes. Ndërtojmë një fjali që të kuptojmë më mirë. Babai solli një peshk. Peshku ishte i kuq. Pra, në të dyja rastet, fjala peshk është në numër njëjes, por e përdorur në një formë tjetër. Peshk, peshku. Pema, pema. Çadër, çadra. Gotë, gota. Ftua, ftoi. Ndërsa në tabelin tjetër, kemi të formojmë numërin shumës të fjalëve të dhëna sipas modelit. Fik, fiku, fiqtë, mik, miku, miqtë. Të gjitha këto do t'i plotësojmë së bashku në Google Meet. Ndërsa ushtrimi tret kërkon të shkruajmë një pyetje dhe një përgjigje për çdo figurë. Vërejmë figurën, ndërtojmë pyetjet dhe i japim përgjigje. Ndërtojmë pyetjen duke vendosur sakt pikpyetjen në fund të fjalisë pyetëse dhe ndërtojmë përgjigjen me fjali të plot. Dhe në fund të saj vendosim pik. Për shembull, ku po flet djali?
Djali fle në shtrat. Kemi kujdes për dorimin e shenjës së pikpyetjes, të shkronjës së madhe dhe të pikës në fund të fjalis. Figura tjetër. Ku qëndron zogu? Zogu qëndron në fole. Çfarë është kjo? Kjo është një shtëpi. Ku po kalon makina? Makina kalon në një kthesë rruge. Ndërsa tani detyr shtëpi ekstra, përveç atyre të shënuara më parë, keni një vjersh. Rregulloni fjalët në vargje. Shpejt rregulloni. Kujdes. Kujtoni më parë kafsha dhe si quhen të vegjlit e saj. Kemi mësuar në diturinë atyre për të vegjlit e kafshëve, po ashtu mësuam dhe në apetar në fletë pune, 2 orë më parë. 10 pikë në klasë dojo.